Familjarët e Samet dhe Fisnik Ismaili, dy të dënuar për vrasjen e kushërirë të tyre me iniciale M.I., e kanë cilësuar skandalozak gjykimin e gjykatës së apelit, që la në fuqi dënimin me burgim ndaj të dënuarve, nëse u azbuti dënimin me disa vite më pak burgim. Disa javë më parë, gjykata e apelit vendosi që Samet dhe Fisnik Ismaili të vuajnë secili nga 21 vite burgim për vrasjen e shtetësit me iniciale M.I. në Sandovin të vitis më 2019. Si pas një reagimi të familjarve të Samet dhe Fisnik Ismaili, asnjëri për tyre nuk janë faktor për vrasjen e kushërit të tyre. Për mes këti reagimi publik, avokatet e dy të akuzuarve për një vrasje me dashje të ndodhur në Sudavin të Gjilanit, njoftojnë publiku në gjërë rreth procesit dhe gjykimit skandaloz, i cili për epilog nxjerr fajtor dy qytetarë të pafajshëm për një vepër, për të cilën nuk janë fajtor, duke i dënuar secilin me burg nga 21 vite secilin, pa e goditur apo prekur viktimen, thuhet në reagim. Familjarët e dy të dënuarve kanë publikuar një video të vrasjes së ndodhur në vitin 2019. Sipas tyre, kjo provë dëshmon se Samet dhe Fisnik Ismaili nuk e kishin prekur me dorë të ndjerin, i cili kishte vdekur pas lëndimeve të marra nga goditjet me shufra metalike. Rënja e lartë e monedhës europiane Eurovion të thelloj humbje të kompanit eksportuese, pavarësisht masave të marra nga Ministri e Financave. Në ndim të tyre, qeveria miratoi aktin normativ për ngurësimin e pagesave paraprake të datim fitimit deri në muajin dhjetor të këtij viti. Dhe në përmjet një urdhri të ri u vendos për shpejtimin në kohë i procedurave të rimbursimit të TVSH-s. Eksportuesit ngrin shqetësimin se ende nuk po ndjen efektet e masave lehtësuese. Si pas aktit normativ të Këshillit të Ministrave, përcaktohet se tatim paguesit eksportues të mallrave në regjimin e përpunimit aktiv, të cilët në vitin e kaluar kanë eksportuar jo më pak se 70% të vlerës së përgjithshme të shitjeve, përfshirë eksportet, nuk paguajnë këstet që parapaguajnë në muajin qershor, shtator dhe dhjetor të vitit 2023. Teksa ende efektet e masave të ndërmarra nga qeveria nuk po ndihen, për sektorin fason humbjet nga zhvlerësimi i euros llogaritën 60 euro për punonjës, shqetësuese mbetet humbja e konkurrueshmërisë. Policia Kosovës tha se në orët e para të trekorrikut ka ndodhur një shpërthim në Mitrovicën e Veriut, komune banuar me shumicë serbe. Sipas policisë, mjeti që ka shpërthyer dyshohet të ketë qenë shok bomb. Zyrtarët policor sipas njoftimit nuk kanë hasur në dëme anësore nga ky shpërthim. Shok bombat nuk konsiderohen mjete shkatruese, megjithatë ato prodhojnë zhurmë të madhe që çrënton shqisat. Së fundmi në komunat në Veri të Kosovës janë regjistruar disa sulme me shok bomba dhe granata dore. Sulmi i fundit me shok bomb ndodhi në Zveçan me 18 qershor. Po ashtu sulme me shok bomba ka pasur edhe pranë stacioneve në Zveçan dhe Mitrovicë të Veriut. 26 qershor, objekti komunal i Mitrovicës së Veriut u sulmua me granatë dore duke shkaktuar dëme materiale. Lista serbe ka reaguar pas shpërthimit të fuqishëm që ndodhi pas mesnatës në Veri të Mitrovicës, në lagjën Tre Rokaqejt. Partia serbe ka dënuar ashpër për këtë incident që ndodhi. Në emër të popullit serb dënojmë ashpër për incidentin që ndodhi mbrëm, kur persona të panjohur hodhën shok bomb pranë lagjës Tre Rokaqejt në Veri të Mitrovicës dhe shkaktuan shqetësimin e qytetarëve tan, thuhet në reagimin e listës serbe. Në reagimin e bërë, lista serbe pretendon se kjo është bërë qëllimisht për të arsyetuar praninë e shtuar të forcave speciale të armatosura dhe ato mjeteve të blinduara që mbrëm pas këtij incidenti kanë qenë në rrugën e Mitrovicës. Hedhja e fishekzjarrëve apo mjeteve të ngjashme, pritotehnike, nuk është krim në vetvete, por ajo që na shqetëson është se falsifikimi incidenteve të tilla synon të krijojë alibi për praninë e forcave speciale të kurtit në mjediset serbe dhe represionin e vazhdueshëm ndaj popullit ton, si dhe arrestimet të pabaza, thuhet në reagimin e tyre. Nga dita në ditë, prodhimi vendas i birrës po tretet si kripa në ujë. Birra shqiptare vjen të humb thellë në terren e treg dhe me fillimin e sezonit të ri turistik, ndërsa birrat e importit po zgjerohen me shpejtësi në tregun vendas. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, importet e birrës në periudhën janar-maj zën 60% të konsumit të tregut. Rreth 40% e kërkesës për produktin birr mbulohet nga produkti shqiptar. Në vitin 2022, birrat e importit zinin 51% të tregut dhe në 2015 rreth 40% të birrave vinin nga jashtë. Në periudhën janar-maj 2023, prodhimi vendas është kurrur 16% kundrejse njëtës periudhë të 2022. Në 8 vitet e fundit, periudha krahasuese 2015-2023, kjo është ulja më e madhe prodhimit vendas për 5 mujorin, pas kurrjes së theksuar në periudhën e pandemisë së COVID-19, nga mbyllja e ekonomisë. Ndërsa birra e importit pas tendencës së lartë të rritjes në janar shkurt, importet 2023 u rritën 56% krahasuar në 2022, vjojtë e zirot dhe pas muajt prill-maj 2023. Një zëri industrialistët e birrës ngren shqetësim të kostove të larta, veçanërisht nga akciza dhe rënja theksuar e konsumit prej emigracionit.
Kompania private ushtarake Prigozhin Wagner Group opezullon përpjekjet e saj të rekrutimit për një muaj pasi ajo zhvendos operacionin në Bielorusi. Për shkak të mos pjesëmarrjes së përkohshme të Wagner në një operacion special ushtarak dhe zhvendosje në Republikën e Bielorusisë, ne po pezullojmë përkohësisht punën e qendrave rajonale të rekrutimit. Për një periudhë një mujore, shkruhet në kanalin Telegram që drejtohet nga një punojës i Wagner. Kujtojmë se ishte presidenti Bielorus Aleksandr Lukashenko ai që thuhet se ndërmjetësoi një marrëveshje që Prigozhin dhe forcat e tij të largoheshin nga Rusia pas rebelimit jetë fast shkurtër të Wagnerit kundër Kremlinit javën e kaluar. Deri në atë pikë, Wagner kishte luajtur rol kyç në luftën e Rusisë në Ukrainë, veçanërisht në qytetin lindor të Bakhmutit, por me kryengritjen e ndërprerjen e dukshme nga Prigozhin të një aleancë të gjatë me presidentin rus Vladimir Putin, qarkullojnë pyetjet për të ardhmen për shefin mercenar dhe zyrtar të tjerë rus me lidhjen dhe grupin e tij. Të premten Lukashenko ftoi mercenarët e Wagner për të trajnuar ushtrinë e tij gjatë një fjalimi kushtuar ditës së pavarësisë së Bielorusisë. Eurodeputeti holandez Thijs Ruiten, i ngarkuar me dosjen e vizave për Kosovën para vendimit të BE-s për heqjen e tyre, po vazhdon të merret me çështjet e Ballkanit dhe në veçanti gjendje në veri dhe presionin që perëndimi po i bën Prishtinës zyrtare dhe kryeministrit Albin Kurti. Të anën dhe të martën në Kosovë dhe Serbi do të udhëtojnë kryeministri Holandës Mark Rutte dhe ai i Luksemburgut Javier Bettel. Vizita e tyre do të nisë nga Beogradi e pikërisht për këtë, Rutte i ka këshilluar dy zyrtarët që të lexojnë një raport të Komitetit Helsinkit, Dega Serbi që mban titullin Serbia Shoqëri e Kapur, këshill për lezim, si përgatitje për takimin me presidentin Vučić, ka shkruar Rute. Bojana Vatić, nënkryetare klubit të Vojvodinës, ka publikuar në portalin Novi Sadit Autonomia një shkrim në mbështetje të kryeministrit Kosovës Albin Kurti. Ajo ndër të tjera ka thënë se Kurti nuk ka vjedhur dhe nuk ka vrar, por ka mbrojtur popullin e Kosovës nga politika kriminale Slobodan Miloševićit. Vatić ka kërkuar që të mos barazohet Kurti me Vučićin, pasi ata si pasaj nuk janë njësoj dhe nuk është asi Ashim Thaçi. Gjithashtu ka theksuar se Serbia i ka bërë ai shumë keq shqiptarëve dhe Kosovës sa nuk do të falen kur. Albin Kurti ka treguar se është një zotëri ndryshe nga shumica e nacional shovinistëve në skenën politike serbe dhe se për kundër sakrificave të mëdha në spastrimin etnik të popullit shqiptar, Albin Kurti sot i shtrin dorën e pajtimit dhe ndërton politikën e paqes, ndërton institucionet e Kosovës dhe shoqërinë demokratike, shkruan Bojana Vatić teksa dhe thekson. Kryeministri Kurti beson se Kosova nuk është as shqiptare dhe as serbe, por një shoqëri civile multietnike. Edhe pse që nga shpallja e pavarësisë 93% e popullsisë e përbëjnë shqiptarët, ai nuk e nacionalizon shoqërinë kosovare dhe beson se formimi i asociacionit komunave serbe në Kosovë nuk është i mundur për shkak se është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës dhe vetë shtetin e Kosovës, deklaroi nënkryetarja e klubit të Vojvodinës. Politikani gjerman Michael Ruth ka thënë se standardet e BE-s dhe SBA-s përsa i përket Ballkanit Perëndimor ka rëshqitur. Ai ka konstatuar se Kosova ka bërë gabime të mëdha, por thotë se është gjë e pamundur të kërcënosh vetëm Kosovën me sanksione dhe t'i bëhet qortim më i lehtë presidentit Serbis për provokimet e tij të përhershme. Standardet e BE-s dhe SBA-s në lidhje me Ballkanin Perëndimor kanë dalë nga shinat. Vërtet që Kosova mund të ketë bërë gabime të mëdha, edhe për këtë është edhe sankcionuar nga Bashkimi Evropian, por nuk është gjë e mençur nga ana e Unionit dhe SBA që Vučićin as nuk e qortojnë për lojrat e tij provokuese dhe qëndrimin që ai mban ndaj Dodikut në Bosnjë, ka shkruar ish ministri i shtetit gjerman Michael Ruth. Një zëdhënës i qeverisë gjermane ka thënë se ata nuk e komentojnë propozimin e kryeministrit të Shqipërisë për organizimin e një konference ndërkombëtare. Nga zyra për media e qeverisë gjermane thonë se krahas kësaj, Berlini zyrtar bashkë me partner europian dhe emisarin slovak Miroslav Lajçak janë në komunikim konstant me të gjithë aktorët e rëndësishëm për zhvillimet e fundit në veri të Kosovës. Kryeministri Edi Rama ka propozuar një konferencë të nivelit të lartë për Kosovën dhe Serbinë, ku liderët e dy shteteve do të lejoheshin të dilin nga takimi pa një marrëveshje. Ky propozim i Ramës, që ka gjetur edhe përkrahjen e kreut të Këshillit të Bashkimit Evropian Charles Michel, ka ardhur pas tensioneve në veri të Kosovës dhe pas ngecjes së implementimit të marrëveshjes së Ohrit. Qeveria gjermane është një prej hisedarëve kryesorë në negociata mes Kosovës dhe Serbisë.
Propozimi i kancelarit Schulz bashkë me presidentin francez Emmanuel Macron është ndruar në një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, për të cilën palët janë dakorduar në ohër. Gjermania, si një prej shteteve më të fuqishme të BE-s, ka qenë aktivisht e përfshirë në dialog edhe gjatë kohës së kancelares Angela Merkel, kur ishte edhe organizuar samiti i Berlinit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i duket e pa besueshme që kryeministri Edi Rama vendosi të largohet nga Ballkani i Hapur, teksa ai të shtunën u shpreh se Ballkani i Hapur e ka kryer misionin e vet, edhe se tani duhet vazhduar me procesin e Berlinit. Nuk besoj se Rama e ka thënë këtë. Shpresoj të kem mundësi ta shoh së shpejti. Ballkani i Hapur është një ide autonome dhe autoktone e njerëzve nga Ballkani, tha Vučić në TV Prva. A gjithashtu shpreh se çdo ide e krijuar në rajon është më e mirë se ato që vijnë nga jashtë. Kjo është shprehje e dëshirave dhe marrëdhënieve tona, jo diçka që e bëjmë në sundimin e dikujt tjetër, tha Aleksandar Vučić. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi nga Ulqini se nisma Ballkani i Hapur e ka përfunduar misionin për të cilin ka lindur, i cili ka qenë për të shtyrë përpara procesin e Berlinit. Bëhet e ditur se presidenti serb do të ketë mundësi të atakojë Edi Ramën, pasi kryeministri i Shqipërisë paralajmëroi vizita në të gjitha shtetet e rajonit për të takuar me kryeministrat dhe presidentët për të informuar për përgatitjet për samitin e procesit Berlinit që do të mbahet këtë vit në Tiranë. Presidenti serb Aleksandar Vučić i ka quajtur terroriste njësitë speciale të policisë Kosovës dhe FSK-n. Duke komentuar vendimin e Prishtinës zyrtare që i shpalli terroriste, organizatat serbe mbrojtja civile dhe brigadat e veriut, Vučić mori shembullin sikur Serbia t'i shpallte terroriste njësitë speciale të policisë Kosovës, duke shtuar se pas kësaj perëndimi do të kërkonte më njëherë sankcione. Terroristët në fakt janë nga policia e Kosovës dhe FSK-ja. Më thoni ju lutem, sipas cilit akt ndërkombëtar u përpilua akti, pasi NATO thot se bazohet në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Me çfarë akti i armatosni ju turqit dhe të tjerët? Me çfarë të drejtë, pyeti Vučić dhe më pas u përgjigj vet. Atyre nuk u intereson shumë e drejta, pasi ata u dhëiqen nga e drejta e më të fortit, deklaroi Aleksandar Vučić. Presidenti serb Aleksandar Vučić, duke folur për kryeministrin e Kosovës, tha se Albin Kurti nuk është burrë në kuptimin e vërtet të fjalës. Për të argumentuar këtë akuzë, ai ka përmendur deklaratën e para 5 viteve të Kurtit, i cili atë kohë ishte shprehur: "Na ka mbetur vetëm që djali i Thaçit të martohet me vajzën e Vučićit, dhe pas kësaj ne të kthehemi si para 5 shekujve." Çfarë njeriu duhet të jesh që të thuash diçka të tillë? Kur e dëgjon, e ke të qartë se me këtë njeri nuk mund të bëhet as bisedë, nuk mund të ketë as normalitet dhe se ky person nuk ka as nder, tha Vučić, i cili gjithashtu u shpreh. Albin Kurti do që të jetë si Enver Hoxha, dhe fiksimi i vetëm që ai ka është i dëboj serbët nga veriu i Kosovës. Ai është studenti i Adem Demaçit, një njeri që ndërsa Tito kujdesej për çdo shqiptar, i kaloi 18 vite në burg, tha Vučić në një intervistë në TV Prva, duke marrë rolin e Kasandrës teksa dhe tha: "Terrori Albin Kurtit do të bëhet më i keq dhe më i egër."